Përshëndetje. Në orët e kaluara kemi studiuar ndërtimin e membranës së qelizës, kemi folur për format të transportit pasiv, difuzionin e thjesht, shpërapjen e lehtësuar dhe osmozën. Ka ardhur momenti që dijet që kemi marrë në ato orë mësimi t'i zbatojmë në disa ushtrime. Për këtë kemi zgjedhur tre ushtrime që lidhen si me difuzionin, ashtu dhe me osmosën dhe shpërhapjen e lehtësuar. Le të shikojmë një për një këto ushtrime. Fillojmë me ushtrimin e parë. Osmoza në qelizat e patates. Besoj e kujtoni eksperimentin që kemi bëm me qelizat e patates për të vëzhguar mënyrën se si silleshin qelizat bimore tek në trecira me përqëndrime të ndryshme. I vendosëm ato në trecira hipertonike, hipotonike dhe izotonike. Atëre, gjatë hulumtimit për të përcaktuar ndikimin e sipërfaqjes në shpejtësinë e osmozës, copa patatesh me vëllim të njëjtë, por me sipërfaqje të ndryshme, zhyten në ujë të distiluar. Copat fillimisht peshohen, qëndrojnë në ujë të distiluar për rreth 1 orë, nxirren, thahen me kartopecet dhe peshohen përsëri. Copat e patateve u futën sërish në ujë dhe procesi i tharjes dhe i peshimit u përsërit pas 24 orësh. Skema tregon mënyrën se si kemi vepruar me copat e patates. Në fillim kemi marrë një shiri të patates me gjatësi 6 cm, trashësi dhe gjerësi 1 cm. Pastaj kemi marrë 2 shirita patatesh me nga 3 cm gjatësi dhe 1 cm trashësi dhe gjerësi dhe kështu me radhë. 3 shirita me nga 2 cm gjatësi, 6 shirita me nga 1 cm gjatësi, trashësi dhe lartësi dhe 12 copa me nga 0,5 cm gjatësi, trashësi dhe lartësi. Pra, këto janë copat e patates. Pse është e rëndësishme? Besoj e kujtoni që kur folëm për difuzionin, ne thamë që sipërfaqja e kontaktit është një nga faktorët kryesor që ndikon në difuzionin e lëndëve, rrjedhimisht edhe në difuzionin e ujit. Sa më e madhe sipërfaqja e kontaktit, aq më shpejt ndodh difuzioni. Dhe në fakt, po t'i referohemi ushtrimit, ne duam të shikojmë ndikimin e sipërfaqes në shpejtësinë e osmozës, pra në shpejtësinë e kalimit të ujit në qelizat e patates. Fillojmë me kërkesën e parë. Të gjitha të dhënat janë paraqitur në tabelë. Na është paraqitur masa në gram për secilën pjesë copë të patates e matur 3 herë përpara eksperimentit, pas eksperimentit të parë dhe pas 24 orësh që kemi përsëritur eksperimentin. Të dhënat janë hedhur në tabelë, kemi gjithashtu dhe mesatarin e ndryshimit në masë për çdo matje, sa na ka dalë pas çdo matje. Kërkesa e parë është, plotësoni tabelën. Në tabelë mungon sipërfaqja në centimetër katror. Dhe të shikojmë në rastin e parë, sa është sipërfaqja e përgjithshme e kubit këtu. Është 26 centimetër katror. Pra 26 cm katror dhe ndryshimi në masë është 7.2%. Kalojmë tek B-ja, ku kishim 2 paralelopiped ose 2 shirita patatesh me nga 3 cm gjatësi. Sipërfaqja na del 28 cm katror. Ndryshimi në përqindje në masë është 10.8% për herën e parë. Herën e dytë është 19.7%. Kalojmë tek figura e tretë, kur kemi 3 copa shiritash patate. Ndryshimi, si përfaqja e përgjithshme e tyre është 30 cm katror, ndërkohë që ndryshimi në përqindje është 12.7% herën e parë dhe 17.4% herën e dytë. Kalojmë tek pika D, ku kemi 6 shirita patatesh me nga 1 cm. Si përfaqja e përgjithshme është 36 cm katror, ndryshimi 16.5% përqind dhe 18.9%. Dhe tek kur kemi 12 copa më të vogla patatesh, sipërfaqja e përgjithshme është 48 cm katror dhe ndryshimi në përqindje 21.5%, 19.5%.
Ça vum re nga këto? Vum re që rritja e sipërfaqes së kontaktit sillte edhe rritjen e shpejtësisë së difuzionit dhe kjo shprehet edhe në ndryshimin në përqindje në masë. Shikoni, 26 herën e parë 7.2, 17.5 pas 24 orësh. Për pikën B, kur sipërfaqja është më e madhe, 28, 10.8 me 19.7. Pra, me rritjen e sipërfaqes, rritet shpejtësia e difuzionit. Këtë na tregoi eksperimenti dhe tabela, pra analiza që ne i bëm të dhënave në tabelë. Kalojmë tek pyetja e dytë. Çfarë tretësire konsiderohet uji i distiluar krahasuar me citosolin e qelizës në termat e përqendrimit? Pra, ne duam tani në termat e përqendrimit. Në termat e përqendrimit, uji i distiluar është tretësir hipotonike. Pse? Sepse ka përqendrim më të vogël të lëndëve krahasuar me citosolin e qelizës. Në fakt, në ujin e distiluar, përqendrimi është zero i lëndëve të tretura, sepse është thjesht molekulë la uji, H2O, në gjendje të pastër. Pra, substanca është uji në gjendje të pastër. Krahasuar me citosolin e qelizës, kjo është një tretësir hipotonike. Përse thahen copat e patates me kartopecet para se të peshohen? Sepse ne duam të përcaktojmë saktësisht ndryshimin në masë. Dhe nëse ne nuk do t'i thamim, bashkë me copat e patates, do t'peshonim dhe ujin që merë copa e patates me vete. Prandaj, ato thahen fillimisht dhe pastaj vendosen në peshore për t'u peshuar. Përcaktoni dy parametra që duhet të mbahen të pandryshushëm që eksperimenti të jetë i vlefshëm. Nëse e shikoni me kujdes, gjithmonë është marë trashësia dhe gjërësia e copave të patates e njëjtë. Pse? Sepse na intereson që vëllimi në fakt të jetë i pandryshushëm, por të rritet sipërfaqja e kontaktit dhe gjithashtu edhe përqendrimi i tretësirës ku ne e fusim. Këto janë dy parametra që duhen mbajtur konstant. Mund të ketë edhe parametra të tjerë, për shembull temperatura dhe përqendrimi të mbahen konstant. Por duke qenë se ne duam të kuptojmë ndikimin e sipërfaqes, na duhet edhe vëllimi konstant. Nëse do të thoshim që në një qelizë patate është matur që potenciali i tretësirës është minus 300 kPa, ndërsa potenciali i trysnis është 250 kPa. Përcaktoni potencialin e ujit në qelizën e patates. Atëherë, potenciali i ujit jepet si shumë e potencialit të tretësirës me potencialin e trysnis, duke qënë se potenciali i tretësirës është minus 300, i trysnis plus 250, minus 300 plus 250, potenciali i ujit na del minus 50 kPa. Ky ishte ushtrimi i parë. Kalojmë tek ushtrimi i dytë. Figura tregon lëvizjen e ujit dhe të lëndëve nëpërmjet transportit pasiv në një membranë qelizore. Dhe shikojmë transporti pasiv. Në figurën e parë kemi difuzionin e thërmiave të lëndës nga pjesa me përqendrim më të lartë drejt pjesës me përqendrim më të vogël. Difuzioni i lehtësuar është marrë molekula e fruktozës dhe se si kalon në përmjet proteinave kanal dhe osmoza e ujit në përmjet porit që kalon uji, i cili ndërtohet nga një protein që quhet aquaporin, sepse kryon një kanal për kalimin e molekulave të ujit njëra pas tjetrës. Pyetja e parë, skiconi molekulën e një fosfolipidi dhe pjesët përbërse të fosfolipidit. Atëherë, fosfolipidi ne paraqesim skematikisht, sepse për ju nuk është e rëndësishme që të bëni strukturën molekulare, se si janë të vendosur atomet e karbonit, hidrogenit, oksigenit në molekulën e fosfolipideve, por e paraqesim skematikisht në përmjet një rrethi ku paraqesim kokën dhe bishtit të dyfisht hidrofob. Dhe kjo është mënyra si e skematizojmë fosfolipidin. Emërtimi, pjesa sferike është koka hidrofile dhe dy bishtat, dy vijat, përfaqësojnë bishtat e dyfisht hidrofob të fosfolipideve.
Kalojmë tek pyetja e dytë. Për secilën nga format e transportit, tregoni lëvizjen e substancave në skemën tonë. Dhe le ta shikojmë me kujdes. Atëherë, jemi tek pjesa e parë, difuzioni. Përqendrimi më i madh i molekulave, shikojmë në njërën anë, jashtë qelizës, kemi 6 molekula, brenda kemi 2. Molekula do të kalojnë nga pjesa me përqendrim më të lartë drejt pjesës me përqendrim më të vogël. Shikoni si për masat e vogla të molekulës dhe tretshmëria e tyre në shtresën bilipidike, pra tek pjesa e dyfisht e fosfolipideve, tretet dhe kalon nga jashtë brenda. Pra drejtimi i lëvizjes është nga jashtë brenda. Kalojmë tek shpërhapja e lehtësuar. Meqense molekulat e fruktozës kanë përmasa të mëdha, nuk mund ta kalojnë lirshëm membranën qelizore, por duhet të përdorin proteinat kanal. Hapet kanali për difuzionin e lehtësuar dhe molekulat e fruktozës kalojnë nga pjesa me përqendrim më të lartë drejt pjesës me përqendrim më të vogël. Drejtimi i lëvizjes është ky. Pra, nga jashtë brenda qelizës. Kalojmë tek osmoza. Shikojmë që numri molekulave të ujit është më i madh brenda në qelizë dhe më i vogël jashtë. Kjo do thotë që tretësira brenda në qelizë është tretësirë e holluar. Jashtë është tretësirë e përqendruar. Pse? Se ka më pak ujë. Rrjedhimisht uji do të kalojë nga brenda jashtë, pra drejtimi i lëvizjes së ujit është nga brenda jashtë. Uji do të dalë nga qeliza. Kalojmë tek pyetja e tretë. Përcaktoni faktorët që ndikojnë në lëvizjen e këtyre substancave. Ne kur folëm për difuzionin, thamë që si faktor që ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në difuzionin janë përqendrimi, temperatura, trysnia, sipërfaqja e kontaktit, natyra kimike e lëndëve, madhësia e molekulave. Prandaj për shembull këtu tek monosakaridet duhet një protein kanal që monosakaridi të kalojë nëpërmjet difuzionit të lehtësuar nga pjesa me përqendrim më të lartë drejt pjesës me përqendrim më të vogël. Dhe pika D, përcaktoni dy karakteristika të përbashkëta të proteinave kanal dhe proteinave mbarëse. Kur folëm për shpërhapjen e lehtësuar, ne thamë që proteinat kanal janë proteina integrale, edhe proteinat mbarëse janë proteina integrale, pra janë të zhytura plotësisht në shtresën e dyfisht. Secila prej tyre ka një formë tërësisht të përcaktuar dhe gjithashtu ato janë specifike. Pra, proteina kanal për kalimin e ujit, ishte akuaporina. Proteina transportuese për transportin e glukozës, e kështu me radhë. Pra, secila prej tyre është specifike për një lëndë të caktuar ose për një jon të caktuar apo për një molekul të caktuar. Kalojmë tek ushtrimi i tretë. Për ushtrimin e tretë kemi zgjedhur një nga ato zbatimet më praktike të teknologjisë në mjekësi që ka të bëjë me aparatin e dializës. Duke qenë se shumë njerëz vuajnë nga mungesa e funksionit të veshkave, që quhet ndryshe insuficiencë e veshkave, është e domosdoshme që këta individ të kryejnë dializën, pra të pastrojnë gjakun nga mbetjet e metabolizmit qelizor. Prandaj dhe kemi zgjedhur ushtrimin e tretë me dializën. Atëherë kalojmë tek ushtrimi. Figura tregon aparatin e dializës. Po ta shikojmë këtu me kujdes aparatin e dializës, mënyrën se si lidhet aparati i dializës tek krau i personit të sëmur. Pacientët të cilët vuajnë nga insuficiencë veshkave duhet të bëjnë 3 seanca dializë në javë. Aparati i dializës përfshin një pomp, e cila pompon gjakun dhe kontrollon trysnin në aparat dhe shpejtësinë e rrjedhjes së lëngut në aparat, kutia që largon copat e mpiksura të gjakut dhe ngroh gjakun duke e bërë atë në temperaturën normale të ujit, dhe tubat e dializës që janë në dializer, janë një, është sistem tubash me membran gjysëm të përshkueshme në të cilët rrjedh lëngu i dializës dhe kur lidhet pastaj me
kraun e individit të smur edhe me rjedh edhe gjaku që duhet të pastrohet dhe të largohen mbetjet. Pyetja e parë. Shpjegoni në që mënyrë kalojnë lëndët nga gjaku në aparatin e dializës. Kur gjaku në përmjet pompës pompohet drejt dializerit, për shkak të ndryshimit të trysnis, ndërmjet lëngut që rrethon gypat e dializës dhe gjakut që ndodhet në dializ, lëndët do të kalojnë nga gjaku drejt lëngut të dializës, për shkak të ndryshimit të trysnis, sepse lëvizin në përmjet difuzionit. Është llogaritur që membranat që formojnë tubat e dializës të lejojnë kalimin e lëndëve të tilla si ure, aminoacide, glukoz, por të mos lejojnë kalimin e ujit. Dhe pasaj, në përmjet tubave, kalon në një enë, në të cilën largohen bulzat e ajri, sepse nëse gjaku do të kishte një bulz ajri, individi do të vdiste, kalon pasaj në kuti, ku regulohet si trysnia, ashtu edhe temperatura e ti. Kalojmë tek pika e dytë. Lëngu i dializës ka përbërje që lejojnë uren dhe kripra të difuzojnë, por jo ujin. Pse kjo është e rëndësishme dhe shpjegoni përse është ky gjykim. Për arsye sepse uji është një nga përbërësit kryesor të trupit. Njeriu nuk mund të humbasi ujin në mënyrë të pakontrolluar. Nëse aparati i dializës do të lejonte edhe kalimin e ujit, njeriu do të vdiste pasi qeliza do të humbisnin në mënyrë të vazhdueshme ujë. Trupi do të humbiste ujë, do të thajë, do të dehidratohej dhe rrjedhimisht do të vdiste. Pika C. Rrjedhja e lëngut në aparat është në drejtim të kundërt me rrjedhën e gjakut. Shpjegoni pse. Kjo për arsye sepse drejtimet e kundërta të rrjedhjes së gjakut me rrjedhjen e lëngut në aparat sigurojnë një gradient të përqendrimit dhe të trysnisë maksimal për shkak të rrjedhjes në drejtim të kundërt si gradienti i përqendrimit. Ashtu dhe gradienti i trysnisë janë maksimal dhe kjo bën që lëndët të difuzojnë më shpejt. Si duhet të jetë trysnia e lëngut të dializës në aparat krasuar me trysnin e gjakut në arterie? Po me venat? Trysnia e lëngut në aparat duhet të jetë më e vogël krasuar me trysnin e gjakut në arterie, pra kur e merë, por të jetë më e madhe se sa trysnia e gjakut në vena, në mënyrë që gjakut të kaloj nga zona me trysni më të lartë drejt zonës me trysni më të vogël. Kjo është shumë e rëndësishme sepse individët që vuajnë nga insuficienca e veshkave nuk mund të eliminojnë mbetje toksike të metabolizmit qelizor dhe ata fillojnë të vuajnë nga qoftë nga mushkrit, bllokimi i mushkrive, bllokimi i organeve të tjera jetësore, pH-i i gjakut bëhet acid sepse nuk largohen dot ionet hidron e kështu me radhë. Prandaj aparati i dializës është një zgjidhje për të gjithë ata individ të cilët nuk mund të bëjnë dot transplantin e veshkave. Dhe për ta përmbyllur në temën e sotshme ne trajtuam disa ushtrime që lidhen me transportin pasiv të lëndëve me forma të tilla si difuzioni, osmoza dhe shpërhapja lehtësuar. Faleminderit.